Prokuroria ka njoftuar zyrtarisht kuvendin për ekzekutimin e vendimit të formës së prerë nga gjykata apelit për arrestimin e deputetit Partisë Demokratike Ervin Saljani. Dënimi është një vit burg për akuzën e kallëzimit të rem. Ky që po shikoni në ekran është pikërisht dokumenti që ka mbërritur në kuvend dhe është pikërisht Elona Alvora, prokurore në prokurorin pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm në Tiranë, e cila e ka përpiluar pra dokumentin dhe në fund të këtij dokumenti shkruhet që urdhëroi ekzekutimin e vendimit penal në datë 18/12/2019 të gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë, i cili ka marrë formë të prerë në datë 26/9/2024 për të dënuarin Ervin Bujar Saljani. Është pra ky dokumenti i cili ka mbërritur në kuvend dhe që i hapet kështu rruga ekzekutimit të vendimit formës së prerë nga gjykata e apelit Tiranë.